Patjetër. Mirë, do të dalemi tek një tjetër ngjarje, e cila në fakt ka marrë vëmendjen jo vetëm publikut shqiptar, por edhe të Kosovës fillimisht, një ngjarje të mërshme ku pasyrua Bashorti kishte paguar dikë për ta vrarë, bëhet fjalë për Liridona Ademaj, po, nëna e dy fëmijëve, e cila fatkeqësisht nuk arriti dot mbijetonte, një hetim nga SBA-ja, një hetim nga Suedia, një hetim nga Kosova sigurisht. Interesante. Po, vërtet interesante. Pyetja ime është, për shembull Amerika, ç'ne? Pyetja kështu. Interesante. Ale ku dalim? Unë mendoj se nuk është vetëm çështje thjesht banale. Sigurisht edhe banaliteti mund të jetë brenda, edhe mund të jetë ndoshta edhe brenda kufive të banales, sikurse ndodhin shumë ngjarje në çift apo çfarë mund të jetë interes pasuror ose tradhti ose një fshat. Fillimisht opsioni i parë ishte që e vrau për shkak të një siguracioni. Gjë që nuk ekziston. Kjo mundsi unë kam thënë që në momentet e para. Pse e them këtë gjë? Po nëse ti bën një siguracion për jetën, ti e bën nuk është se e bën në atë moment. Është një siguracion që mund ta kesh bërë në vite, ose mund të jetë çdo vit, ose mund të jetë bërë një siguracion që ti e paguën çdo vit. Dhe nëse e ka bërë në një kohë që në Suedi, mund ta kishe menduar dhe ta kishe vrarë që në atë moment. Do ishte shumë e kollajt kjo, do dukej shumë dhe nuk e besoj që ai do të ishte aq budallasa ta bënte këtë gjë. Domethënë duke folur kështu në një mënyrë. Po pse të bënte siguracionin ajo, mund mos bënte edhe ky siguracion për veten. Pikërisht pra. Kështu që kjo e përshton edhe mundësinë se pa siguracionin individual, nuk është siguracion shtëpie, që është e familjes, apo siguracion prone, që është e familjes e tjerë. Është një siguracion individual. Dhe siguracioni individual mund të bëj kush do larg qoftë ndodhi gjë, ti marrësh dhe para. Por nuk është nevojë ta bëj gruaja dhe sa ta bëj gruaja të vrasun gruan. Se kur paskan qenë kaq para i bësh edhe vet apo jo. Kështu që kjo gjë mu duk anormale. E dyta, ata kthehen nga Suedia. Një sekret, një fshet. Kthehen nga Suedia dhe fillojnë të jetojnë në Kosovë. Kan qenë disa pista. Një pistë që mund të jetë një person jashtë familjes i interesuar për qëllime të ndryshme. Por ai ka bërë dhe një jetë përveç Suedisë dhe Kosovës, ka qenë dhe në Gjermani. Çfarë aktivitete ka bërë në Gjermani, me s'është marr? Nuk del një punë konkrete atij personi, për cilën themi që bënda të jetë luksi, që ajo paraqiste nëpërmjet rrjeteve sociale. Ai u kujdeste shumë për rrjetet e tij sociale, për të paraqitur fytyrën dhe figurën e njeriu që është politikan, është mas politikës, që ka lidhje me njerëz fuqishëm, me sipërmarrës, që bën një jetë mirë, luksishti, ka para pafund, dhe nuk paska qenë ky njeriu që vret gruan për të marrë lekët, pra. Sepse ky e ka paraqitur të gjithë atë ndërtesën e tij mbi bazën e një personi që ka para dhe bën një jetë. Është marrë edhe me modën, me modelimet, me këto tjera, është marrë edhe me miset për disa aktivitete. Atëherë sipas meje është është një femër që është në vest, ose mund tjetë një shërbim i huaj. Unë besoj më shumë këtë shërbim. Në Amerikë më çuditim. Pra, sepse ky shërbim i huaj mund të jetë edhe më afër, sepse ky hetimi amerikan të bën të besosh, që zotërin fjalë mund të ketë qenë, po guxoj shumë tani, të them që mund të ketë qenë edhe një spion, po thënë. Një agent. Dhe mund e shoqja Liridona ka zbuluar diçka të cilën normalisht këtia mund t'i ikte koka. Kështu që për kundrejt jetës vet ai ka zgjedhur më mirë që të vrasin gruan, po e them kështu në mënyrën më shablonet mundshme. Pra, kjo është një histori që kanë përshtypjen domethënë që ja kalon edhe librave të Dan Brownit. Domethënë është fiction total. Po që nuk besoj në botë që ka të bëjë ashtu sikundë juve me çështje siguracioni apo me një tradhti të këtij tipi, domethënë nuk arrit dot ta besoj që një njeri me atë lloj personaliteti sikundër ai të vrasin bashorte në sy të fëmijëve për gjëra kaq banale, themun. Unë duhet jem shumë i kujdesshëm. Si ne të dy jemi të kujdesshëm, por në podcast nuk ka kujdes. Jo, e kam fjalën tek mënyra se si unë dua ta bëj analizën time. Pra unë thash mundësi. Sigurisht. Mundësi nuk do të thotë se është as akuzë dhe as ndonjë konkluzion. Pista të ndryshme ku mund të hedohet. Por mundësi. Pra, ne bëjmë analizë, softa, nuk është se ka ne themi mundësi dhe mund të lidhe me disa rrethana, të cilat nëse ka interesime të tjerëve si shërbime, atëherë këta mund të lidhen me vende, siç është Serbia,
me interesa që mund lidhe me Rusinë. Kujtojmë që ai ka qenë shumë pranë Bexhet Paçollit dhe ne e dimë shumë mirë se çfarë lidhje është mund të ketë. Unë nuk e lidh me Bexhet Paçollin, po e lidh sido që të vi mundsinë që shërbimet e huaja në hapsirën ballkanike janë shumë të interesuar. Po prandaj pra ka një hetim nga ana e strukturave amerikane, pikërisht për këtë arsye unë tentoj të besoj këtë variant fundit që sapo thatë juve. Atyre nga të fundit të dhëna, të paktën që qarkullojnë është që thuhet që në mesazhin në telefonin e Liri Donës ka arritur një mesazh. Dhe ky mesazh ka krijuar ato që themi prishjen e harmonisë dhe interesit të paqes në çift. Sipas ti, ai thot që kjo lloj gjendje që unë kam kërkuar dhe ndarjen që ai nuk e ka pranuar, por thot sikur ky e ka kërkuar ndarjen dhe ai nuk e ka pranuar, atëherë erdhi tradhtia e saj. Të cilën unë e kam konstatuar, thot ai, që ai më ka tradhtuar për hakmarrje. Pa hakmarrje për çfarë? Ti më tradhtove mua, më tradhtoi ty? Duket shumë banale. Derisa është futur edhe vetimi amerikan, gjë, nuk mendoj se qëndron. Pastaj vin tek të dhënat e tjera që kanë dalë dhe janë publikuar, që thotë unë pata një memori Liridona, më tregoi që ishte në një lokal biles që arritën Prishtinë pa e ditur unë e me radhë, dhe ky mori atë personin i cili ka shkallë të lartë rrezikshmërie dhe lëvizin me makinë, ju shpugoma, domethënë një histori e pa kuptimt, ju shpugoma, ndalun ke një ne i themi lavazh ato se si i thoni asit lavazhit.